Ja si të ktheheni në forum pas pushimeve. Si ti kundërvijeni pasojave negative të ditëve të festave të ushqimit? Disa këshilla. Për tretjen, mundohuni të pastroni traktin tuaj të tretjes me një lugë gjelle uthullmolle. Në mëngjes pas një mbrëmje argëtimi, aciditeti natyrisht do të favorizojë tretjen dhe do të zvoglojë dukshëm fryrjen e barkut, dhimbje dhe simptomat e tjera të padëshiruara. Nëse nuk ju pëlqen ta pini uthullën shqeto, provoni ta përzieni me ujë të ngrohtë dhe mjaltë. Kundër rëndjes, mjetet e paparashikuara për të luftuar rëndjen për shkak të karbohidrateve dhe kripës së tepërt në ushqim, një godu i për të pirë gjatë ditës dhe një meze të pasur me kalium si një banane e cila ndihmon për të luftuar te kalimin e natriumit. Kundër pagjumësisë, luftoni lodhjen me vezë të zjera. E tepërta e karbohidrateve gjithashtu aktivizon triptofan në tru, gjë që shkakton pagjumje dhe lodhje. Antidoti përbëhet nga zinxhiri degëzuar i aminoacideve valine, isoleucin, leucin e gjetur në pul, peshk, produkte qumshti dhe vezë. Pasojat e alkoolit. E tepërta e alkoolit e lë trupin të dehidruar. Do të duhet të kompensoni në magnez, vitamin B12 dhe vitamin C. Hani ushqime të pasura me këto substanca dhe ditët pas festave të mëdha. Disa grinca të farave të kumujve për magnez, peshk dhe për vitamin B12 dhe kivi për vitamin C. Pas pirjes, për mëlçin. Curcumin, përbërja aktive në shafranin indis, e bën këtë nuancë indiane një ilaç ideal për të luftuar efektet e alkoolit të tepërt, pasi ndihmon për të absorbuar mbetjet e mbetura acide në trup dhe pastron mëlçin. Shafrani gjithashtu ka efekte të fuqishme anti-inflamatore. Ju mund të derdhni një lugë çaj shafrani indis në çajin e mëngjesit për të mbledhur të gjitha efektet e dobishme. Kundër pesimizmit. Një shëtitje në ajër të hapur, domethënë në një ditë me diell, përforcon efektet e dobishme të ushqimeve të listuara më lart. Frymarrja e ajrit të freskët dhe ekspozimi i lëkurës tuaj në diell mund të rrisë prodhimin e endorfineve që ju ndihmojnë të ndiheni optimist dhe i motivuar. Një studim ka treguar se edhe duke parë imazhet e natyrës mund të rritet niveli i energjisë.